Me sa duket, Gregrama i binde tur dhri të babajt vendos maskën e frikshme në fytyr. Vështirë se do ta njihni po ta shihni. Ka nisur zbatimi urdhrit për vendosjen e maskave me detyrim edhe në ambiente të hapura për shkak të masave të ndërmarra për ndalimin e përhapjes së COVID-19. Nëse ky urdhër nuk zbatohet, qytetarët do të gjobiten me gjob. Kështu që edhe djali kryeministrit Edi Rama, Greg Rama, ka publikuar një foto ku tregon se po zbaton urdhrat për mbajtjen e maskës. Greg duket se ka zgjedhur një maskë të frikshme për të krijuar barierën fizike nga virusi, mbase indikuar edhe nga festa e Halloween, nga e cila në ndajnë edhe disa ditë.